Allahu Azza wa Jalla e bën me dije se shio është mirësi dhe begati e Allahut, që Allahu me urdhën e tij kun fejkun dërgon atë shi kudo që don ai, vetëse ajo që i mbetet besimtarit është vetëm që ta falënderon Allahun subhanahu wa taala për ardhin e këtij shiu, i cili shi në esencë është bereqet, dhe se çdo mohim i këtij shiu dhe në përkëmbje të tij, duke e shoh atë apo duke u nervozu prej saj, apo duke refuzu këtë caktim të Allahut Azza wa Jall, besimtari ka mundësi që nëse me vetdije shon, shijon, ai me automatizëm ka shoh caktimin Allahut Azza wa Jall, e cila sharje ka mundësi që të arrijë deri në dalje prej fesë, gjithësish ton deri në kufër. Që që besimtari të mbetet vetëm një opcion që ai ta pranon këtë caktim të Allahut Azza wa Jall dhe ta falenderon Allahun Azza wa Jall dhe të bën lutje ashtu siç e ka pas tradit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që të bën lutje që kur binte shi thonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma suqya rahma la suqya azab, thonte o Zot, këtë shi bën rahmet për neve, bereqet, e mos e bën azab për neve. O Allah, na të lutim të lutemi ti që këtë shi ta bësh rahmet për neve, ta shëndrëshim bereqet, ta shëndrëshim khairat, ta shëndrëshim begati, që ky popull, këto musliman e këto njerëz që jetojnë këto troje, ti a shohin khairin këtij shiu dhe të jushtohet bereqeti dhe pasuria. E kulu kauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.